Po, po, po. Po. Aftë i madhe shej. Po, di mirë dhe. Hajde u lështë nga pi. Po, që je sot? O, leshë, vëllai, më lodhi, më lodhi, tokë. Po, qysh ka me konë, si kjo shpi, pa zot. Po, du me të thonë sot, se s'po muj me majtë mo në veti. Flamur, nuk ka për këto, nuk po muna me ia dalë. Qysh s'po mujna? Trunt, milli, s'kena mu. Po paret që t'i çova në fillim të mujt? Kanë shku. Jo fotogar, me suji, me hangër, Valurin në shkollë, baba ilaçet. Pse nuk ma ke thonë ma herët? Se u marrë marre. Bab, a je ma mirë sot? Ma mirë, bab, a erdha? Po. Qysh shkoi shkolla sot bir? Mirë. Po pak zor. Çka është zor bir? Mësusja na ka lyp sot libra të reja. Libra? Po, edhe fletore ma shumë. Po bab, unë i kam vjetra. A tha naj sen mësusja? Jo. Veç shokët keshën pak. Pse? Se fletorja jem është e shkyme. Edhe lapsi mu ka thy. Në moshën tone, unë nuk kom shku gjithmonë në shkollë. Unë kom shku në arë. Po pse, bab? Se babën unë e kom hum shumë heret. E nonën unë e kom pas të smur e u duke me punu. A ke kajt? Për çdo natë. Por pa zo. Bab, unë jam. Flamur. Bir, qysh je? Unë bab mirë jam. Po ti, qysh je me shnet? Mirë jam. Faleminderit Zotit. Pak jam i lodhë, po mos u bë merak. Bab, je tu kollit pak? Jo, jo. Veç u çova me kap telefonin shpejt. A ke hangër sot? Flamur. Unë po të shoh shpesh ondër. Mirë. Po pronari nuk m'i dha paret. Qysh nuk t'i dha? Qysh, hajde jo vend tjetër, nuk u lajmëru ma. A të ka thirrë Flamuri? Po, më ka thirrë para do ditëve. Çka të thotë? Po vesi për syve, baba, po marak. Po? A erdhe mirë? Pika erdhën qëtu? Unë e ty deshta me të vetë, po kur u çova, unë e gjeta ashtu në tavolinë. Edhe barnat ku kanë, po? Po, njëjtat janë që m'i ka shkru doktori. S'ka kush tjetër veç. Valorin. Unë i bleva. Qysh i bleve ti? Mos i bërtit djalit. A e din çka ke bo? S'kom mujt tu e pa babën tu dridh. Me çka i bleve bir? E shita. Kerrin e vogël edhe zinxhirin e nanës që ma ka lon. Po nuk ka nevojë për kuptime, e mjekët po presin. Sa pare? 2000 euro. 2000 euro? Po, për analiza, barna, është në spital. Nuk të pasna pa najherë këtu. Është hera e parë. Njerëz gjithmonë për herë të parë që vinë këtu. Hupin. Po më tuta? Jo, veç po ta them të vërtetën. Ta shofim. Gjithmonë për fillim, njeh njerëz me fat. E ti a lun shpesh, ha? Pa i luj qaq shpesh, sa që me ditë të vërtetën dhe kush po rren. Ti koke edhe filozofe pak? E jo, veç se kum pa burra këtu, që gjithmonë hupin gjithçka. E unë nuk jam si ata. Asnjoni nuk menon se çka është. Zari sillet, ama ti prap hup. Kurgjo s'është? Shumë gabim. Këtu në kazino gjithmonë është një çmim. Pse po lun kaq fort? O bab, qysh e ki shëndetin? I lodhun, i ndërmun, po veç me juve, ku me gjetë qetësinë. Bab, nuk duhet m'u mundu kështu. Unë tash erdha. Gjithçka ka me shku mirë. Valon, gjithë këto thirrje që ja bënëm Kushtrimit, të atë lypë që ja bënëm, u zhduk. Po vlla, thirre se nuk është hera para që po zhduket. Ai vjen pas një jave edhe thot shkova me punu edhe s'mi jepen paret.